Në story në vazhdim vjen Labinot Tahiri, i cili vjen dhe na tregon më shumë rreth jetës së tij, fillimit të karrierës, shkollimit e gjithçka tjetër. E ndjekim bashkë. Labinot Tahiri është njëri ndër këngëtarët që i ka rezistuar kohës. Edhe sot, këngët e tij vazhdojnë të dëgjohen kudo që ka shqiptar. Kësaj radhe, ne ishim në qytetin e tij të lindjes, në Ferizaj, aty ku ai ka shumë kujtime qysh nga fëmiria. Sëpari ju uroj mirëseardhje në qytetin më mikpritës në trojtë shqiptarë, Ferizaj, Kosovë e Shqipërisë. Fëmiria ime ka qenë tepër e lumtur. Jo pse une i kam pas kushtet shumë më të mira se sa disa shokë të mi e shoqe, por prej viteve 90-a, kur kam dëbu prindin prej punës, e kemi pas të vështërsuar jetën, kam qenë 10 vjeqarë në atëko, 90-ën, po pasaj 14-15 vjetë atëherë kam qenë punëtor, ja kam njësë me punu vetë dhe ka qenë lumëtëri për muë, për arsye se lumëtëri me veqoj kur fëmiu bëhet kraj djallë të familjes. Dhe në kohë, kur unë kam punu në atë situatë, një rast që unë më i me vequ shumë ka qenë kur nanësime i kam dërguar një qese me hargjë, me gjëra ushqimore, edhe kemi pasur mysafir nga Zvicra, por nuk kishte pasur gjëra që duhet me servu mysafirit dhe më ka bekur tepër shumë aja pomëna i nana ime në atë kohë. Duke më thonë, ma ke zbarë ftyrën, zotë ju kështu, që është navëra nana. Më thonë, është rast që ja uspikoj edhe fëmijëve të mi, edhe zdo kujtë si motivim, si kurajo që trit, duhet mi thonë shumë në gjyrë të mirë jetës e përrendë vetë duke i përkrarë ata, jo vetë me këshyrë vetën. One këta e veqaj si lumëturi në atë kohë, vështërsi kena pas shumë, si gjeneratë, po prapë të këqijat harronë, të mirat vazhdojnë. Kur jemi tek fëmiria, Labi befason duke treguar se cila ishte puna e tij e parë që ka bërë. Unë e kam thënë në disa intervista disa herë, tash po dalin TikTok e po mënohen më bë viktima, më me tregu kishë ngjarjen sepse ka përfitime. Po nuk e zhvillaja tim në TikTok, për arsye se gjërat që i bajnë në rrjetet sociale i bajnë pa para. Edhe i bëj hakikat. Dhe këto kanë ndodhë që i kanë bëha para 10 viteve më shumë prej se ka fillu Facebook e Instagramin. Qëka du me thonë? Puna ime e parë, të regoj drejten, i kam dimu gjyshit, kër jënë kërë grunajat në koshare, i zedit. I jam shumë i gratë traktorit shumë, moshën 8 vjeqare, kam didhë i gratë traktorit. Po, ndërkohë në Ferizajën e kam punuën, me cigare, kam shqit cigare, kam pas 15 vjetë, 14-15, nësës ga bëjë. Edhe tha me shumë krenari, edhe i përshëndes gjitha ta shumë që më bajnë mendë që kena shqit cigare, do shta jo shumë gjatë, por një ko po, disa kanë shqit dhe ma gjatë, edhe kam punu edhe me karocë që ju kam dimuën, po mëna ju më pagu për atë punë, po kjo ka qenë vetëm që unë me i quë dishka familës, dhe ashtu jam, ndesh kurban dhe qka dojëm për familje, të unis pej prindve rrethit ngusht, po edhe me gjërë dhe shëshëris, une e ndjet me atë pytin lëmëturi, e ndjet lëmëturi ndaj vetës kër i kry pun dikujt. Zakonisht, këto janë pun të para. Pasaj kam punu edhe kamarjer, kam punu edhe berber, po kishte qenë licenza në atë kopë, dhe me nësë zgaboj 3 vjetë për memorat farë, diplomën në atë kohë, isha 5-16 dhe nejta një tremuj se fillova me i përri njerëzit, s'pësha ma shumë, i përshënet zhjithë frizeret, ka dhe që janë shumë të mirë. Këta s'dija e këmë thonë e herë, edhe këtu më pacu gjyshi jenë të një shoki i veti, familja prej lezi, që kam respekt shumë, për shkak që u deshke dikur me më gjithë punë, se na kësi tri kanë këshime në ashtim punë me në rëndë për më bo burre me vazhdu me më një familit. E këta se të dhja kam thonë, po kam pasku më bo frizerë, nëse ta është në drejsi vlo për vetë.
Ndërkaq, këngëtari veçon momentin e parë kur ka dalë në skenë, si dhe falenderon publikisht mësuesin e tij, tashmë të ndjerë. Unë faktikisht unë vim prej familjes muzikore, me traditë muzikore. Baba, motra, saranda, islami. Kam kënduar edhe në shtëpi. Kam kënduar edhe për familjet të mia, familjet tona ku jam vonë. Por me dorë para publikut, ka qenë vitin 1992, në fshatin Balaj të Ferizajt. Ferizajt ka qenë festa 28 nëndorit. Dhe në atë kohë, nuk ka pas, sikur sot që mbahën e nuk shkojmë. Fakt është me katë që shkojmë, që si angazhojmë fëmi tane, rinin, me marë pjesë kur është festa komtare, e flamuj komtare. Dhe 28 nëndorit ka qenë fest që ka nardhë në kohë edhe gurbeqarve, dhe mu më tërën me këndu. E kom këndu kongë në muzeun historik dhe një kongë të Ismet Bexhetit Valpë se unë gjithë qieli, e keni aty, do më të mati kënoj patriotizmit. Ka se një moment të jashtë zakonshëm, sa që kam pas emocione, kam kajt në asat i emisioni, se më kam dorë të rëkit përveç durve të nanës e të babës, kam dorë të rëkit në një 100-200 persona, sa kanë qeni, përshëndes gjitha da. Por këtu, kjo është merit e mësusit Hasan, familjës Sadigo, të ndjerit, që unë i kërkoj fali publikisht ka qenë koha e pandemisë dhe nuk u lejonin me shkuen me pa ose diçka, e kem lanë ndërko, unë i kërkoj fali publikisht që s'kam shku akoma, por për këto gjana ka kohë gjithmonë vetëm që t'jesh mirë njerëz dhe do të shkosh me ngushëllu ose me uru familjet si kur kjo që ishte. Ka qenë te për emocioni mirë dhe unë atë video kom publiku në kanalin tim që mos më më fshi. Kur ma kanë ndërguat, atë video ka qenë para një 7-8 vite. Me lotë kemi qa, këtë familje, se është ndjenë interesantë kur kini material tani në atë po, se nësë kemi pas video kamerën. Pas e që njët si një person human, Labi na tregon një rast të veçantë që i ka ndodhur së fundme për ditën e lindjes e ti. Është shumë interesantë. Kur jam në rrugë, ose kur takoj dikon, shemull ka raste, dalë e thëtë falemderit, Zotë dhe që falemderit, ty ma ke pështu djarin, ma ke pështu vajzën, dhe emocionuar shumë. Se qëre, njerëzit pak ju ka ubë, dhe, jo pak, po shumë ju ka ubë shpresa, kupten, tash në ajna persona, në ajna individ, në asë mujna vetë me bon ndryshime, po në kam fatin që mund përgjishin me mira, qindra mira njerëz, gërbeqarë, në troje tona, për ndo një rast. është shumë mirë kur arrin me shpëtu dikan, falë Zotit dhe mjekësis pasaj edhe neve, po ka rast edhe që kanë drujet, dhe ato e në këgjët dëshprume. Se ne më nëmi për mirë, jo për kesë, po tash është ndorë në Zotit. Po kryesisht një rast i fundit, ditlinë që pata para 3-4 dite, më shrujti një motër e një ishushtare të që kësë, edhe i kam mesajët dhe më falendroj shumë, tha ma ke pështu vla, është cilë është ajë, se jam shumë persona. Tha kë, s'peja përmendë jam një përshka kësi është ushtari që pësë, i ka pas një ras, ka qenë 2-3 vite këtu pari, pasa jo në kumë, visë kumë ljëbu, ju kanë mledhë parat, 40.000 euro, edhe ka shku të trajtu në Turki, ka ardhë, është në Shemirë. Ma ka që videon, kam qajtë me latë në ditën e ditëlinis time. Vite më parë, ai ka qenë pjesë edhe skenës politike në vend. E mes politikës dhe muzikës, ku e gjenë vetën Gjabi më shumë? Muzika është personale për vete. Une nuk është që sfitoj, edhe jam të atin pa musi me malë në stratë, mëni me vërtetu në ato kur të doni, edhe paguj atë së duhet, edhe muzika bëhet është për mendim profitabile për mua. Po politika është për vendin. Politika për vendin, nuk është politika për mua, as pak. Që ta njerë që i shqipni këtu, nëse doni me përhu, të gjithë ma japin dorën. Pa dyshim, ma japin si Labinot. Po nëse nëse jam në një parti politike këta ndohen, aja faktisht më dëmëtën mua. Po problemi është që ka një herë do të dikush me bo hapën. Unë jam person një gudzim shumë, këtë familje këm pas kundër asoj rrugë, unë e këm shku dhe aty ku e këm parë realitetet. Puna si artist nuk është aq e lehtë sa duket në ekran, e për këngëtarin ka pasur edhe momente kritike gjatë jetës, kur i duhej të performonte në gjendje jo të mirë emocionale.
Krejto që ka po i thua janë shumë vërteta, janë ka dëshprime, ka lëndime, ka raste që ti e në skena dhe je me dhimbje mbranda vetës. E ka një kongë shumë të mirë sa Brie Fizullah, kush s'mund ta kuptoj që ka kene në brendi. Ka qenë viti 2003, kur unë kam dash me lanë muzikën në Lëqin, i kam pas 2-13 vjetë në salë, dhe si i ri 22 vjeqarë, 3, dhe isha me lanë në Hana, kur këthejme në shpejë Hana, si tash nuk du me vazhdu ma me muzikë, se s'po kam publik, a dhe ishtë me erë, karriera erë, dhe dip, tash pjën dimon, TikTok, Facebook, Instagram, i këti kanë. Unë s'kam pas as Instagram, as Facebook, në atë ko, fa më derët aty në që më kam përkra, edhe vendosa për me lanë, po një fjallë saj, unë jam ala, dhe më thonë, se i përket muzikës, kom vazhduen, edhe i kom këthy gjitha barierat se i përket muzikës. Unë jam një artist ose një këngëtar që kam thonë, musë më vinë Hollywoodi, më vinë që ti në shqiptarë, më jam plot zemrë në qasë së mëj, normal edhe punaj, e kam profesion tash. E, ky ka qenë një rast i tjilë, për ndryshë e rast i Majron, që unë e kom flunë në skenë 2009, ka qenë kërë kom pas babën në kom prej në fraktit, në Tillemisht në Prishtinë, që i falendrojë gjitha ta mjekë që kam bërë përpjekje me shpëtu me këtu një jetë dhe në Ferizaj, e pasaj është shëru në Shkup. Një muj ditë unë e jumë kanë sezon me Dasma, me Mrami, ja që më njëmbje madhe, po s'ke s'ka të banë, do më thonë, që ato janë gjera që të forcojnë në tarmën. Edhe shumë mirë që, në fakt, nuk ina kanë popull paragjikus, jo krejt, po ka shumë paragjikime tash, si jam mundësën Facebook, jam mundësën më shprej gjithë kush i pe krevetit, prej, dështë edhe prej vecesat, e shkërun, dhe kësh, i eshe që aty, edhe shkërun komente, kam pas dëshprime shumë herë, po jam personi pa dërzuar, jam ashti fort, kështë që kam vazhdojnë. Për krahas këtyre vështirësive, Ljabi nuk është dërzuar kur, dhe vazhdon të mbetet besnik adhuruesve të këngëve të tij. Këngëtari na tregon sekretin se si i ka rezistuar kohës për kaq shumë vite. Sekreti është që e thash jam i padërzum në rrugën time, se kam Zotin edhe kam publikon. Publikon dhe Zotin vendosin për punën që jam këthy shumë ma shumë ma mirë se sa kam qenë në të kalumen. Edhe sa të kohës kërë isha pëllëtif, dhe isha ke upë me karrierë, me gjithë shka, upëta me humanizme këtë, a i dashtë i Zoti janë zdi, është e pa kërëtin se si e më rikëthuj ka shumë. Ljabi ka dhe disa fjallë për Big Brother Web Kosova. Tregon se cilin nga banorët po e pëlqen më shumë, si dhe zbulon se ka marë edhe ai ftesë për të qenë pjesë këti formate. One e përcjellin nga njerë, jo shpesh, i përcjell aty të dhoma rrëfim, o shumë, i kom qitë stresën, i kom qitë bekën. Që beka ka një eksperiencë shumë të madhe, në ne përshëndes shumë, ka një eksperiencë shumë të madhe, se i përket karierës, ka taku shumë njerës, pejtë madhetëm. Këta tjertë kanë eksperiencën e tyre, pa e kanë bak më të vëndshme. Beka është një person që mund në nëmonë këshila shumë, për i bekës, ata me ditë mërën, ata mësujnë shumë për i bekës. Shumë shumë për bekës, po cilë do të fitoj urime, ama kam vret që janë ma të rezervu se son Shqipëri, pa dash mi dalu, do në thomë, popullin tonë, së është i njeti popull, po këtu pak si ngurrojnë për shkak familje, se na jemi mësu pak, kemi qenë ma të mbyllën, edhe jemi ma të mbyllën. Po më nëllë tash me do puthje, me do sene me bo, kishe për me bo pak me shkru gazeta, me shkru mediumet, për talen për juve ka pun, po si do sjo urime, suksesin. Jëm ka niftu në dore aty, po ka mërtesën, po nuk ku mujt me shkru, i ka mërtesën. Kjo intervist nuk mund të përfundante pa e pyetur Ljabin edhe për planet në muzikë që ka në vitin 2023. E si pas përgjigjes, viti që po vjen do të jetë me shumë surpriza për adhuruesit e ti. Unë këtë viti kam, po mëna i gjatë gjirime të viti 3, kam hedhë 5-6 kongë të reja, jënë bo hitën, ndoshtë e keni po. Falma zot një zemër tjetër, të haroj dashnin e vjetër, e t'ja një si prej filimi, mos t'a përsërit gabimi. Nesën dashurit do t'me përvuën, do t'me përsërit gabimin. Po dhe, s'ka, ti pa u djekë, s'morësh me ditë s'ka është zjarëmi, ha? Edhe dashnija ka kështu, ha? Oke, e t'ka nga me shkur të gashi, me mentorin, ka të qënë t'mira. Por, i kam tri kongë t'mira, i kam.
Me Angela Peristerin do ta hedhim në janar, kemi kry klipin, është një këngë balad shumë e mirë. Edhe ajo këngëtare shumë e mirë, është gigante, zonën veçantë. E kam dy këngë të Irken si Migaba, janë do t'i vlerësoni vetë. Ato janë me klipet mia, besoj ka funi janare, shkurt, kam planet. E tani ka planet tjera, lamë, maje, po ndërkohë, s'po izvolojnë.